Por, pavarësisht këtij vendimi, një derë është hapur si mundësi për lirim me kusht për krerët e UÇK-s. Një nga gjyqtarët e apelit, me një opinion të ndarë nga pjesa tjetër, ka thënë se nëse një shteti tretë ofron garanci për arrestin shtëpiak, atëre gjykata e apelit do të ashqyrtonte shumë seriozisht, duke hapur mundësin për lirim me kusht. Avokatet në Kosovë këtë po e shohin si opsion të mirë për mbrojtjen, e cila duhet të nisë punën e të siguroj garanci nga ndonjë vendi tretë, e që mund të jetë edhe Shqipëria. Ndaras nga vendimi plot i panelit që refuzoi lirimin me kusht për krerët e UÇK-s, një gjyqtari gjykatës së apelit në speciale doli me një opinion të veçantë. Gjermani Kai Ambos, në përmjet një qëndrimi të ndarë 5 faqesh, la të hapur mundësin për lirimin me kusht për krerët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Vendimtare për këtë, si pas Ambos, do të ishte nëse një shteti tret ofron garanci se do të monitoroj arrestin shtëpiak për thaqin dhe të tjerët. Sigurisht, vendimi konkret është gjithmonë specifik për secilin rast dhe oferta e shtetit të tretë nuk garanton kurrësi se do të jepet lirimi me kusht. Këtu, përsëri, unë thjesht dua të rriz ndërgjegjësimin, do me thënë që një ofertë e tillë, nëse bëhet konkretisht dhe mbështetet me garanci përfshirë nga shteti i tretë përkatës, mund të zhvendos ekuilibri në favor të lirimit me kusht dhe për këtë arsye duhet të konsiderohet seriozisht nga gjyqtari gjykues ose kolegji kompetent. Avokatët në Kosovë thonë se kjo është mundësi e mirë për mbrojtjen të kërkoj lirimin nga paraburgimi. Tom Gashi tregon se cilat vende mund të japin garanci për zbatim të arrestit shtëpiak, duke shtuar se një kërkesë nga Shqipëria do të ishte vështire pranueshme. Shteti i tretë në këtë rast konsiderohet jo Kosova dhe jo Holanda. Jo Kosova me qenë se të gjithë të akuzuarit janë shqiptarë dhe janë nga Kosova, dhe jo Holanda me qenë se është faktikisht duke u zhvillu, janë duke zhvillu seancat atje dhe është selia e gjykatës speciale. Unë besoj që shtetet e bashkurat Amerikës, Anglia, Gjermania, Franca dhe shtetet të tjera, miket Kosovës, të shtetit Kosovës, mund të japin garancione të tila që ta lehtësojnë lirimin me kusht të Hashim Thaçit dhe të tjerëve. Skënder Musa, avokat i licencuar nga specialia, arsyeton pse paneli ka mundur t'i pranoj ankesat e mbrojtjes. Po, vendimi më do ke parë se shumë për shkak se tash gjitha provat janë të deponuara në gjykatë dhe gjithë akuzuarit nga Kosova pranë dhomave të specializuara të gjykatës speciale janë persona që kanë tregu gatishmëri dhe vullnet me përgjigje të gjitha shkresave të prokurisë dhe të gjykatës dhe nuk paraqet asnjë rrezik porike apo ndikim në dëshmitar. Ish-komandanti i Koshares, Sisem Berisha, ka deklaruar se sipas informacioneve të tij, presidenti i Kroacisë Zoran Milanović është ofruar të jetë garant në gjykatën speciale për ish-presidentin Hashim Thaçi dhe të tjerët për mbrojtje në liri.